Afirmime për tërheqjen e parave përderisa afleni. Para se të flesh dhe kur të zgjohesh, truni yt gjendet në valet theta. Është gjendja e njëjtë si e 7 viteve tona të para të jetës, ku ndërdia jonë regjistron. Në ato vite i marrim gjitha direkt në ndërdije. Nëse çdo ditë i përsëritni këto afirmime, do të manifestohen në jetën tuaj. Unë e meritoj të jetoj i pasur. Jam i hapur dhe pranues për gjithë pasurinë që jeta më ofron. Liroj gjitha bindjet negative ndaj parave. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Unë jam magnet për paratë. Paratë më rrjedhin nga burimet e ndryshme. Unë jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë i përdor paratë për të përmirësuar jetën time dhe jetën e personave që më rrethojnë. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Paratë dhe spiritualiteti mund të ekzistojnë në harmoni njëra me tjetrën. Unë di si ti menaxhoj paratë. Paratë krijojnë ndikim pozitiv në jetën time. Unë meritoj një jetë të pasur. Paratë janë gjithkund në përbot. Ato me vijnë nga puna, investimet, dhurata. Nuk kam nevojë të punoj më shumë që të marr më shumë. Sa më shumë jap, aq më shumë marr para. Sa më shumë marr, aq më shumë jap. Unë i dua parat. Unë tërheq parat tani. Të ardhurat e mia po rriten çdo ditë. Unë gjithmonë kam para të përmbush nevojat e mia. Unë ndihem mirë për parat dhe i meritoj ato në jetën time. Unë gjithmonë kam para për veten time. Unë i liroj të gjitha bindjet negative që kam mbi paratë. Unë tërheq vazhdimisht para. Situata ime financiare po përmirësohet për te ëndrrave të mia. Unë e jetoj pasionin tim dhe fitoj shumë duke e bërë atë. Unë jam krijues i realitetit tim. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë jam magnet për paratë. Veprimet e mia krijojnë pasuri të vazhdueshme. Unë jam falendërues që tërheq të gjitha gjërat që unë i dëshiroj. Unë jam i mbushur me energji pozitive. Unë jam i fuqishëm. Unë jam i pasur. Çdo gjë ndodh për të mirën time. Pasuria ime rritet çdo ditë më shumë.
unë jam i suksesshëm. Unë e bëj punën time me pasion. Unë u shërbej njerëzve me dashuri. Puna ime me përmbush mua. Unë jam dhurat për botën. Unë jam unik dhe gjithçka që bëj është e veçantë. Suksesi më përcjell në çdo veprim timin. Unë jam falendërues për gjithçka që kam kaluar, sepse fal atyre situatave unë sot jetoj një jetë të lumtur dhe të përmbushur me dashuri. Lejoj pasurinë të rrjedhë në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Unë e meritoj të jetoj i pasur. Jam i hapur dhe pranues për gjithë pasurinë që jeta më ofron. Liroj gjitha bindjet negative ndaj parave. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Unë jam magnet për paratë. Paratë më rrjedhin nga burimet e ndryshme. Unë jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë i përdor paratë për të përmirësuar jetën time dhe jetën e personave që më rrethojnë. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Paratë dhe spiritualiteti mund të ekzistojnë në harmoni njëra me tjetrën. Unë di si ti menaxhoj paratë. Paratë krijojnë ndikim pozitiv në jetën time. Unë meritoj një jetë të pasur. Paratë janë gjithkund në përbot. Ato me vijnë nga puna, investimet, dhurata. Nuk kam nevojë të punoj më shumë që të marr më shumë. Sa më shumë jap, aq më shumë marr para. Sa më shumë marr, aq më shumë jap. Unë i dua paratë. Unë tërheq paratë tani. Të ardhurat e mia po rriten çdo ditë. Unë gjithmonë kam paratë të përmbush nevojat e mia. Unë dihem mirë për paratë dhe i meritoj ato në jetën time. Unë gjithmonë kam para për veten time. Unë i liroj të gjitha bindjet negative që kam mbi paratë. Unë tërheq vazhdimisht para. Situata ime financiare po përmirësohet për te ëndrave të mia. Unë jetoj pasionin tim dhe fitoj shumë duke e bërë atë. Unë jam krijues i realitetit tim. Pasuria rrjedh në jetën time.
Unë jam magnet për paratë. Veprimet e mia krijojnë pasuri të vazhdueshme. Unë jam falendërues që tërheq të gjitha gjërat që unë i dëshiroj. Unë jam i mbushur me energji pozitive. Unë jam i fuqishëm. Unë jam i pasur. Çdo gjë ndodh për të mirën time. Pasuria ime rritet çdo ditë më shumë. Unë jam i suksesshëm. Unë e bëj punën time me pasion. Unë u shërbej njerëzve me dashuri. Puna ime me përmbush mua. Unë jam dhurat për botën. Unë jam unik dhe gjithçka që bëj është e veçantë. Suksesi më përsjell në çdo veprim timin. Unë jam falendërues për gjithçka që kam kaluar, sepse falë atyre situatave, unë sot jetoj një jetë të lumtur dhe të përmbushur me dashuri. Lejoj pasurinë të rrjedhë në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Unë e meritoj të jetoj i pasur. Jam i hapur dhe pranues për gjithë pasurinë që jeta më ofron. Liroj gjitha bindjet negative ndaj parave. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Unë jam magnet për paratë. Paratë më rrjedhin nga burimet e ndryshme. Unë jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë i përdor paratë për të përmirësuar jetën time dhe jetën e personave që më rrethojnë. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Paratë dhe spiritualiteti mund të ekzistojnë në harmoni njëra me tjetrën. Unë di si ti menaxhoj paratë. Paratë krijojnë ndikim pozitiv në jetën time. Unë meritoj një jetë të pasur. Paratë janë gjithkund në përbot. Ato me vijnë nga puna, investimet, dhurata. Nuk kam nevojë të punoj më shumë që të marr më shumë. Sa më shumë jap, aq më shumë marr para. Sa më shumë marr, aq më shumë jap. Unë i dua paratë. Unë tërheq paratë tani. Të ardhurat e mia po rriten çdo ditë. Unë gjithmonë kam paratë të përmbush nevojat e mia. Unë ndihem mirë për paratë dhe i meritoj ato në jetën time. Unë gjithmonë kam para për veten time.
unë i liroj të gjitha bindjet negative që kam mbi parat. Unë tërheq vazhdimisht para. Situata ime financiare po përmirësohet për te ëndrrave të mia. Unë jetoj pasionin tim dhe fitoj shumë duke e bërë atë. Unë jam kriju si realitetit tim. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë jam magnet për paratë. Veprimet e mia krijojnë pasuri të vazhdueshme. Unë jam falendërues që tërheq të gjitha gjërat që unë i dëshiroj. Unë jam i mbushur me energji pozitive. Unë jam i fuqishëm. Unë jam i pasur. Çdo gjë ndodh për të mirën time. Pasuria ime rritet çdo ditë më shumë. Unë jam i suksesshëm. Unë e bëj punën time me pasion. Unë u shërbej njerëzve me dashuri. Puna ime me përmbush mua. Unë jam dhurat për botën. Unë jam unik dhe gjithçka që bëj është e veçantë. Suksesi më përsjell në çdo veprim timin. Unë jam falendërues për gjithçka që kam kaluar. Sepse falë atyre situatave, unë sot jetoj një jetë të lumtur dhe të përmbushur me dashuri. Lejoj pasurinë të rrjedhë në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Unë e meritoj të jetoj i pasur. Jam i hapur dhe pranues për gjithë pasurinë që jeta më ofron. Liroj gjitha bindjet negative ndaj parave. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Unë jam magnet për paratë. Paratë më rrjedhin nga burimet e ndryshme. Unë jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë i përdor parat për të përmirësuar jetën time dhe jetën e personave që më rrethojnë. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para. Parat dhe spiritualiteti mund të ekzistojnë në harmoni njëra me tjetrën. Unë di si ti menaxhoj parat. Parat krijojnë ndikim pozitiv në jetën time. Unë meritoj një jetë të pasur. Parat janë gjithkund në përbot. Ato me vijnë nga puna, investimet, dhurata. Nuk kam nevojë të punoj më shumë që të marrë më shumë. Sa më shumë jap, aq më shumë marr para.
sa më shumë marë, aq më shumë japë. Unë i dua paratë. Unë tërheq paratë tani. Të ardhurat e mia po rriten çdo ditë. Unë gjithmonë kam paratë të përmbush nevojat e mia. Unë dihem mirë për paratë dhe i meritoj ato në jetën time. Unë gjithmonë kam para për vetën time. Unë i liroj të gjitha bindjet negative që kam mbi paratë. Unë tërheq vazhdimisht para. Situata ime financiare po përmirësohet për te ëndrrave të mia. Unë jetoj pasionin tim dhe fitoj shumë duke e bërë atë. Unë jam kriju si realitetit tim. Pasuria rrjedh në jetën time. Unë jam magnet për paratë. Veprimet e mia krijojnë pasuri të vazhdueshme. Unë jam falendërues që tërheq të gjitha gjërat që unë i dëshiroj. Unë jam i mbushur me energji pozitive. Unë jam i fuqishëm. Unë jam i pasur. Çdo gjë ndodh për të mirën time. Pasuria ime rritet çdo ditë më shumë. Unë jam i suksesshëm. Unë e bëj punën time me pasion. Unë u shërbej njerëzve me dashuri. Puna ime me përmbush mua. Unë jam dhurat për botën. Unë jam unik dhe gjithçka që bëj është e veçantë. Suksesi më përsjell në çdo veprim timin. Unë jam falendërues për gjithçka që kam kaluar, sepse fal atyre situatave, unë sot jetoj një jetë të lumtur dhe të përmbushur me dashuri. Lejoj pasurinë të rrjedhë në jetën time. Unë e meritoj pasurinë. Jam e hapur dhe pranoj gjithë pasurinë që më jep universi. Unë tërheq vazhdimisht mundësi që më sjellin më shumë para.